A kam gjynah, thotë nëse nuk jap vllaut pare, ai më lyp çdo muj, se nuk punon për shkak të dembelizmit. Ti le që s'e ke gjynah, po ti e ki sevap mos m'i dhonë atij. Ti e ki gjynah m'i dhonë atij. Vetë po e përmen prej dembelizmit. Pastaj në e, pyetjen tjetër se s'e ka nxonë këtë pyetje, ka vazhdu kjo motër edhe ka thonë ai priton me punu se e, mërzitet në punë. Subhanallah. Edhe tash ti me e rujt ata. Edhe nëse të idhnohet. Përveç atyne obligimeve që si motër ndaj vllaut, në smuje, estagfirullah, në rast emergjent, që të gjithë është mirë me i nimu njëni tjetrit, edhe nëse nuk e kemi vlla, as nuk e kemi motër, po për riza të Zotit me ba sevap, përveç qësaj, tjetër mos gabo, se ti veç po e prish vllaun tand, ti s'pja don të mirën, pja don të keqen. Unë e di se ti me zemër e do, po tu i dhonë kështu ti përnime pe ban demel. Le, le të hjek, le të vuje, le të çohet, le të punon. Mos i lazrani njerëzit se i morët në qafë. Sidomos ju, mesazh për ju e vëllezër dhe motra që jeni në gyrbet. Deri ma herët nuk e kanë ditë këta këtu në Kosovë se çka hekni ju atje për me punu. Tash po i shohin e mos i çoni shumë pare, mos i lazrani, le të punojnë, sepse kjo veç ju bën mirë kur ata çohen e punojnë.